Vizitat e her pasershme në studion e piktorit Skënder Kamberi pasurojnë jo vetëm kurishtjen, por dhe ndjesit, emocionet, kolorin e tjetuarit. Bashkëbisedimi me të profton histori dhe magji krijimi, spektër ngjyrash dhe copsa rrugtimi, energji artistike dhe njerëzore, batuta humori dhe rabonitet të brondshme. Mbi të gjitha, rrëfimin e tij të pasur e përshkon si një fjongo shumë gjyshe, dashuria, për botën, njerëzimin, kombin, të bukurën, e mbi të gjitha për pikturën. Skënder Kamberi. Për ju, studio është një mbretëri, Skënder? Është bota ime. Bota ime që është fëmi 10 vjeç, 10 vjeç, shtrisha në ato shiltet, në basë 25, 26, edhe vizatoja. Shtrisha së këshim të volin ati. Në me hanim në sofër. Kam marat aty. Edhe kur ishte në naime, e babi në punë, unë me e vizatoja, në stikti. Pa të s'kishe asle dhe vizatimi, asë se ishe mas lufte. Edhe gjitha të, u hapën në shtëpit e pionerit, unë shkoja regullisht në shtëpit e pionerit, dhe kvesha me këna i si që shtot pëj, kër më jetë në susin një gjithë t'il. Edhe në susin një parë, i shtëpit e pionerit, ka qenë Lili Pici. Më ishe shumë pasionant, edhe në fukti pasionit. Pasionit dhe zbuloj talentit. Talentit? Që kishim, ishim një 3-4 shumë të mirë, një bë aviator, një bë pedagog, punë fizike, punë. Unë, kose gënda i pikturës. Qëndrojmë pak sekonda tek ndikimi i Lilit, qëfar nëziti tek ti, në që se e shpigon tani mas ka që shumë vitesh? Ajna më futi mua në botën e pikturve që kishte riprodhime të ndryshme italiane, edhe nga enciklopedia italiane se ishte një biblioteka pasur e Vlorës, e që në bej Vlorës, cilat i morët e shpje pionerit, i morët e këta tjerët, me njerës të pasionuar për kulturën, për një kështë këtë nga piktura ruse. Edhe ato kishin, sa po kishin ardhur atëre, nga 27, 28, 29, e ndoqja dhe një 52, unë atë. Pra, gjurma e kulturës evropiane edhe botërore ishte në përmjet pikturës edhe pikturëve, po të interesuar, me një pasion dhe adhurim për artet figurative. Aty unë kuptova që arti figurave, arti bukuris figurative, ishte një art pa fjalë, po me një, me imazhe, me përfytyrime. Do ishte një perandori e vogël, personale, individuale. Gjë që e parë në shumë piktore të tjetë, për shumë Hokusai, japonezi, i famshëm. Unë vetëm dy ditë kam dhe njërë papo në varta gjatë jetësime, kur më vdiqë nëna edhe kur më ardova. Tëra ditët ka pasur një halët e dhja, vdekjet në ndryshme, fare fisë nga të afrën dhe asë njëse pushojë venerin. Unë këte kam pasur si jetë alonë, edhe e kam plotë. Si kanë ndryshuar studiot e tua, herë pas herë, edhe qëfar mbetit e pa ndryshuar në studion e Skënder Kamberi? Studioja është baza dhe dosja është baza e piktorit ta ketë me vete gjithmonë. Nuk është piktora ai që s'ka dosje me vete. E zbuluam një sekret. Edhe studioja që është baza. Pa, në të mëndë, kontinuiteti, vazhdimësia e krimtarist, unë dhe në autobus, shpesh ikim me autobus, jo me vetur, time, e lë djarit, qëllimishim mos ta kemë mëngjen të
pasagjerët, tek uhtarët, tek vijat këteja, fenerët andeja, pengesat të tëra, duhet jemi lirë këtë mendoj dhe në autobus unë shoh njerëz të ndryshëm që diskutojnë dhe më futet fragmente nga jeta e tyre që janë për pikturë. Bëhet pjesë. Për prapë kështë të bëshet. Pjesë e artistit. Edhe kur shkon me autobus, më në këtë ajo, edhe do të... Do të bësh diçka. Duke hedhur një sy në studion tënde të shpejt, përveç kavaletit, ngjyrave, tablove që tregojnë punë, nuk mungon ekspresi kafes, nuk mungon muzika dhe nuk mungon një këngë i vogël pjet natyrisht, dhe nuk mungon një këngë i vogël kujtese. Po. Sa ndikojnë gjithë tona të gjendjen e mirë shpirtërore tënde? Unë të them këtë janë pjesë të organikës ime, kryuse. Është të manë sikur një organi i organizmit tënë të qalon. Nuk funksionon në mirë organizmi. Pra, edhe në studio, këtë janë pjesë të bëse organike të krimtarist në kabaret ku do. Unë shohë për shumë jetë kërës vajzë valjve. Është një këngë e, i marës, është kryqyërë. Me dhimbje lapë që këndohet polifonike është kënga e quhet e kënga i marës e ati Meqos një poet popullor ku vajza shkon në krua dhe pyet zojt ma ke par vall atë burin tim që ka iku në kurbet kam kon kurbetin këto kja ka në tablo dhe është në shtëpit e të parve të Shqipëris. E këpëton? Të parve të Shqipëris të asaj kohë që janë dhe sot. Ajo, të bo. Këtu kam monalizëm, që kam shëmbu, sepse ka Leonardi, unë kam mësuar në anatominë, si s'kishtë e libra anatomijate. Kështë e në artisti, kështë e kalanet e ciklopedie për Leonardin. Pa, nuk janë vendosur asisht, këto që janë vendosur. Jo. Ashtu, këtu kam babin, me mamin tim, vetëve po, këtu janë koleksionerët e mi. Kemi Shegën, aty, ish deputete, në amikun që ka bërë librin, që është koleksioner, doktor Genti, me të gjithë Fatmir Braka, dhe avokati Breko Lusho, Arjan Saladi. Të tre ka koleksioner, janë mbledhësit që kanë përzjedhur ato që kanë përqyër si pas botës tyre. Po që janë të tëra të mjetë, që unë kam pasurën dhjën dhe mija, emocion dhe mija, nga një fat dheu, që nga vermoshi dhe në konis morë. Dhe që ndërë ma është Skënder Kamberi. Të ndonë në njerë të bisedosh ma të, ose ma të, me një nga Skënderët që ti ke i fotografuar ose ke pikturuar? Unë të them kështu që pak me vete mundja për veten time, kur isha në fotografi. Nga të gjithë fotografët, që kam unë fotografi, e të kam bërë dhe vetë të tjera. Kjo është më pikantja, është më emblematike për mua. Një më kote ke zgjedhur, edhe ke bënë aty, sepse... Gereta, kjo është e piktorve të mesjetës, e Leonardo da Vinci-t, e Rembrandt-it, e piktorve. Madje, unë shpresoja që të mos kisha arruar të vendosje sot Beretën, se nuk e konceptoja do të piktorin Skënder Kamberi, pa Beretën. Po është emblema jonë, është kapedja jonë, është, të më si thonë mëj, dëshmija e piktori. Piktori pa Beretën, nuk është nëse ne latëzhujemi, ne bëjmë gjyrat, ne ishim për flokët. Sa e do Skënder Kamberi, këtë piktorin Skënder Kamberi, që është strukur, ose është mbështjel në qënjen e ti? Unë shpesh lezoj natër, fort. Shpesh. Ska natë mos lezoj. Më dhe kjupi. E ndjej vetën mirë, bëjdhen që kësë këshu strapo qarë në kanë diri në një gjenë, në një koka, në muskuj, në një. Programi imë ditorë, është sa zgjon hanë jezin, përshëndet e me gruan, një ditë të mbara saj dhe unë, edhe në studio. Shë fundi i përgjigjes për pytin e parkje përre. Studio është bota inë. Studio është shpreja. Dialogu që bëjun me studion, me pikturat që
Unë vishë të dajmë të ta, kështu, ta për kështu, pasikur, ta për kështu, pasikur, ta për kështu, pasikur, ta për kështu, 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 edhe rritë të gradualisht, pasaj të vahë, më harova. Do doja të zhvendoseshim nga këtu, për të lëvizur në një vënd, që është, do më thërnës për ty, Skënder, po ma mërë mundja është zgjon kurishti edhe për të teleshikuesit e Arratis. Po, dakord. E bëjmë një gëzuar? Një gëzuar, ja. Por një Arrati të mbar. Se Arratia ka të bëjë edhe me një ultim shpirtëror brenda vetes. Patjetër. Edhe pikërisht këtu do doja të qëndroja te ky këndi, Skënder. Mhm. Që më duket se është shumë domethënës për piktorët. Pra, është Cavaletti. Po. Është tavola ose tavaloci, ëh? Tavaloci. Furçet, ngjyrat. Panelat. Penelat, po, penelat, spatulat, dorashkat e tëra me radhë. Si të thuar që janë gjithë mjetet e punës. Me gjitha të, duke ndonjër pranë tejet, këto momente, këto orë të Arratis, them që gjithë të element bashkëveprojnë me piktori. Duhet të jetë piktori, duhet të jetë Skënder Kamberi, që në fund të fundit t'i gjallëroj dhe t'i bëj, t'i kthej në të dobishme. Nëse mbyllet kjo derë, derë e studios, thanë dhe njërët, piktori ikën, thanë dhe njërët, gjithë shka të duket si kur ngri. Ajo që mbetet, ndoshta e gjallë, është vetëm piktura, që të ndjek nga çdo kënd i studios, ose nga çdo kënd i vendit ku është vendosur. Dhe ndoshta këtu që ndronë dhe fuqi e artit. Pra, pikrisht për këtë bashkëveprim të gjithë tyre elementve që përdora, që përmënda, edhe fola më shumë se që duhet më duket, të doja të bisedoni. Shikimi i syrit tënd dhe i mendjes tënde është i drejtë dhe i sakt për ato që ka fole. Ky është grupi teknik i punës ime. Pa këto zbet, piktura që ka mesajet të rënda, emocione, shpirtërore, të gjëra, do edhe materialin e mirë, edhe penelet e mira, edhe kanavat e mirë. Pretendimi juaj e ka ardhur duke u rritur me kalimin e kohës, apo? Gjithmonë kështu e kam pasur dhe më përpara. Po, po. Sqimotar në detaje. Po, po. Për deri sa unë hedh shpirtin tim në pikturë, E ke hedhur dhe në këmish në këtë moment? Mi bërë, s'ka gjerë. Ti është dekor, është dekor, është... Ose me dalje. Po, fatë mirësi që bashkëshortja të mirë kupton në të gjitha njollat e këmishave dhe të pantallonave. Dhe kur i mbush në njëra ato, më thotë më marë e shpirtin tot. Me gjitha ti ka bërë me shumë, shumë pasion, e kam të shpirtëshyre. E po, i rikthejmë i sërish këti momentit. Pra, të gjitha këto nuk do vlenin nëse nuk do ishte ajo e brëndshmja e piktorit. Ajo që e shtyn, Skënder Kamberin, të hellë në të lajo. Qëfar është ajo? Këtu është ajo spiritualia. Këtu është ajo bota e mbrëndshme. Piktura nuk është fotografi. As pejzaje nuk është një fotografi një qast. Edhe portreti është një botë e tij shpirtërore, asaj ose atia, që e shpreh me mimikën e vetë. Artisti i pikturës do të zbuloj atë. Pa çka se në një vetull në vizni që ikë, një sy, një gjënë, se katë, në shumë, të tjera, është një pasyre e botë shpirtërore. Gjë që sa e aparati fotografikë. Ajo ka vlerën e vetë, qastet e tjera të ndryshme, si që është marupi për shumë. E të tjera, fotografë të mdhenjë, një Gjermane që se arroj do të emigrantja në Amerikë, në Evropa shko në Amerikë, një fotografi brillante, ajo është e madhe. Ka dhe qastet të tjela, po që artisti, artit figurativ është sintezë. Nuk ka bërë një qastë. Portretin, në gjashmërin, e bën si pas botës tia, si pas botës tia, ajo ka ma veshtim për nga. A ty për një shpirtore. Unë kam një piktur që është në Amerikë. Tek vajza ime.
një grua me shkarpa. Po ka kaluan një lumë dhe një rjedhin dhe ujrate, ato qajnë. Të gjithë, thotë babi, thotë majzajnë, përqenë këta piktur. Unë kam e mitologjik atje, Andromedën, me Pegasin, e tabloj madhe, sa kjo afërsisht, po nuk e përqenë shumë, në, ajo është mitologjike. Po ka një heroizm, ka një akt, shkëqyër, që shpëton Andromedën e lidhur në bustë. Ujtë atjetë lumit, do të mytët, edhe përbin që një kërkundaraj. Nësa kjo me shkarpa është poetike. Një nën e jona, labe, ka kaluar lumin, edhe qarapet i vredin uj, edhe shkarpat me uj. Në përcon emocion. Emocion edhe në dimëri i kënë. Të gjitha ato piktura që kam unë në shtëpi, kjo është me bukër, më madhe, po është dhe me thjeshtja. E dhja unë që unë do bëja një punë. Të bukur, jo, janë detet pra. Kërëndur e vetëbetishme, e vetëbetishme. Arti matër dhe i thjeshtë, dhe në njerë. Akumulim, që shpërten në të lajo. Po, se dim, nuk e dim se ku del, se kur del. Natën, në dobe, i natën, punoj natën, fantazoj në një qast dhe një qels. Arti ishtë qels, tre kap dera. Kur kur është në bilo, s'ke gjibë në ri, shikovë. Po, do dhe më njështërim, fatëbërësisht, unë në lison artistik kam fituar shumë nga anatomia e figurave të Leonardo da Vinci-t. Gjithë anatomisë dhe ungarez, të pas libra për piktorët ungarez, që në vinden edhe në përmjetë shkollës, pedagogët e shkollës artistike në gjeni në artët figurative, kanë qenë kontemporanë, në kanë në kulturën, për evropiane. Ne nuk e njëmë sot Evropën. Mire, sot e njëmë aspektet të shumëtuara, për ne kemi parë Evropën, në libra që në ka dhe në pedagogët tanë, edhe më vëllon institut me Wilson Kilisë të tjerë, përse kërë amën e në adhanë, kulturën evropiane kontemporane e viteve 50-60. Pra në këta aspekt, në ka dhe në kulturën e arteve të bukura, artin të bukur, jo shumë pirat, jo kjo dekadencë që ka arritur, mundit, po është e përkashëm, do kaloj dhe kjo se është një kriz tjetë në madhe. Ke shfletuar albume, ke par katalogje, më vonë të shkryuar mundësia të shosh dhe vepra direkte. Po, disa tem që i vogël, ke shfletuar. Dhe në lice dhe në universitet, po, ke shfletuar. Ndërkohë, ke synuar dhe ke kryuar pikturën tënde. Bon. Dhe nuk të vjen fare, po, me krenari e dhe emrin Skënder Kamberi. Sepse identifikohesh me firmën tënde. Ka qenë e lehtë apo e vështirë ta bëje një gjë të tillë? Dhe tani në këtë stat që jemi, e shpjegon dot si ka ardhur? Jo, kjo është derivat një. S'është as vështirë as e lehtë. Ai është një identifikim. Këtë kam bërë. E kjo që kam bërë nuk një janë asnjëherë. E pra. Asnjëres nga ato që janë jashtë meje, po edhe brenda meje është e ndryshme. Se, mund tjetë nga... Si bjen kjo? Si mbruhet? Nuk shpegohet, në është, a? Jo, jo, mund të ndërëj suratin unë? Jo. Shumë të ndërëjt ajo që ka është në botën time. A është e vështirë realizimi i tablove historike? Të cilat ti ke lëvruar, por që ma mërë mëndja, ndryshojnë shumë nga realizimi i një portreti, nga realizimi i një pejsazhi, sepse kanë një tematik, kanë një, ndoshta dhe një qëllim, kanë dhe një ngacmim të brondshëm që lidhet me nënshtërsime. Kjo mbi ngarkesë psikologjike, ideologjike, besimesh e të tjera, duhet i njën nga artisti. Dhe në basit i njën artisti këtë gjë, do të pasyroj atë botë, po atë këtë të bësh me kostume që të mërshojnë, atë dhe këto, basë. Unë bile dyshojnë në fjallën arbëri. Sepse, duke lexuar edhe çfarë bëjnë të tjerë me radhë,
Shoh që ka shumë komente nga gjermanë, nga tjerë lingvistë ndryshëm. Po unë shoh një gjë të vërtet të madhe që se ka asnjë popull, e ka vetëm shqiptar ka. Si ka mundësi që nga Tropoja, në Kosovë, në arbreshte Italisë, dhe në Arvanitasit, e përte Arvanitasit në Anatoli, gjithë femat shqiptare kanë florinë në balë, kanë në gjoksë, kanë njëshë shumë të pasur, princrit, prapë me flori. Mos ndofta rënja është arë bën, bën arë, se nësë ta kanë munguar asë minjerat e arit. Dhe ne kemi punuar dhe arin në Kosovë dhe në Shqipëri, ari ka qenë zanat. Pse mos jetë rënja arë bën, bën arë, nga ari? Cilit popuj, germanik, spanyol, francez, kanë pasur femrat me varse floriri. Askush. Unë i kam studiuar këta. Asë dhe ruset. Nuk kanë pasur. Qofsi dhe klasat e larta, qofsi aristokratë. Muzikët jo. Monella. Muzikët jo. Nësa në Shqipëri, qofti vafër, qofti pasur, ka pasur moneda të varur në balë. Qofti një gjoks. Në gjithë bushur gjoksin me në fratim. Dhe brezat. Si ka mundësi, që shpjo arë, këta bërës të arit. Para dhe kjo më kanë citur, që kanë bërë një vajzë nga zona jugut Gjirokastrës, që të Sofia, jo, një portret shumë të bukur. Shumë vjetë, balin për të fori kështu, edhe ato tjene, dhe dropullit të sipët në sopike për të rameran, janë të veshura tradicionalisht në arbëria. E këtë gjëmë se kam parë në popujtë të tjerë. Asë në Afrikë, asë në Spanjë, në vëndet të, që të ashtë të Argentinës, apo të Brazilit, dhe të mërë, autoktonët. Jo, ata që vajten, nëse, ata në Europianë, edhe këtë. Kështu që arbëria, duke se banar, edhe zhvëndjarit. Më duke që e do shumë Shqipërin. Êshtë të vërtej? Edhe Shqipëria më do. Pa më që shkanë që me kërë gjelozë artistit. Ato janë të pa e vitushme. Po mirë, ato janë... Të pa e vitushme, jo, edhe lezet. Të e, do më thënë janë pranishme të gjitha qarëzit artistike të piktorve edhe botërorë. E kanë. E piktorëve dhe të shkrimtarëve dhe të artistëve, në përgjithësi se presh konkurencë. Për më shumë ata që janë kulturuar janë shumë gjelosë. Ju si në bërë ndonjëherë gjelosë për krimtarinë e dikujt tjetër? Për kundra, zi çdo pikturë e kolegëve të mi është piktura ime. Më pëlqeka kjo shprehje. Më pëlqeka, më pëlqeka. Devijuam pak sepse doja në fakt të qëndroja pak te kjo, po këto ka biseda e lirë në një studio piktori me një gotë verë në dorë. Vetë, si Skënder, keni qënë ambicios për veten? Është një autopërgjegjësi. Kur them autopërgjegjësi, do të thotë ti kërkosh vetes maksimalin. Gjithmonë me gjithë shpirtërore të mirë, intelektuale të mirë, të pasë, kështu, unë s'kam pirë, unë kam filluar 50 vjeshtë të pi... Nuk e kam pirë, asë se kam një ofarë rakinë. A i babam ka thënë, mos pi lokale. Edhe në aspektin dashurisë lirike, atë dashuri që ala, e kam pasur ala platonike, nuk e kam pasur. Sepse ke ruajtur këshillat e babait, ë? E kam ruajtur, po, dhe në moshën 50 vjetë pasaj. Gjusma, shekull i filon, rënjen. I pranon baba i kjo. Nga kanë lejë. Kështu që në këtë aspekt, lidu me gjelozin, unë kam fjën në auto survejus, që mos i lë vetë e stime asë një të metë për atë saj di. Ta bëjtë të manë maksimum. Edhe, besoj se, sidomos në përkompozime, që është përgjësia me madhe, është konsekuente, domosdoshme. Nërsa, në këto pejzajët, në një portretë, një edhe lirikëse. Ka edhe mos përgjësira që mund t'i shkerësh, mund t'i bësh, edhe mund mështë të eksperimente. Po përshë mu jada ke bukë në dore tona, përshë, atje. Kjo, në vitet 79-80, pati një jehon në Balkan dhe më të tej. Personitet e të ndryshme kanë folur mjaftë mirë për këta. E, është
eksplozuar në Beograd, në Prishtin, në Itali. Televizion italian e ka vlerësuar si një nga pikturat më të mirat eksplozitës. Shqiptare që apeshë në adje. Ku ndole tani? Në Galerinë e Arteve është. Galerinë e Arteve Nacionale bën harë pasavë. Ekspozitat të rangë bërkombarë. Ka, bër, ka që dhe në Paris. Kopje sa që bërë në galerisë. Këtu me konsekuencë bërë atë diçka një punë e rëndon, bujqësia që shumë e rëndë, gjeta një qast që është i bukur dhe i letë për bujqësit, ato bujket, bujkesh atë, të hedhesh nitratin, më të ushkesh grurin, është njësoj si kur t'i apësh fëmiz gji të rritet, dhe toka nënë, dhe kjo si bije, saj... Dhe ki bërë duke valzuar, po thuaj se. Po thuaj se e hedhin duke valzuar, bëjnë fjallë dhe për dashurin me njëra tjetër në ato, edhe të tjetërve gjeloze, po punën e bëjnë. Dhe nga nga tjetër, kemi zhdukin e të këqijave e bicidet me ato pompa që kam rapa. Edhe e keqe luftohet. Gjatë kohë si u ekspozua, dikush, në biroja politike atërë, tha, po këto po shkeri ngrurin. Nuk i bëjnë dëmë, është ngritur, ishë kërëm njësë, tha, e ka në regullë Skënderi, tha, unë aty, sepse që qastë, luar dhe, për qesat. E një kërëzit tjetër, kjo u quajtë poezi. Poezia poezis. Italia dha në ekspozit, Rai 2, e për kam parë vetë direkt në Italia, para së në vjetës. Dhe në Turqi e kam botuar në ekspozit, në quajtë në cilësë më prapë, dhe për në më të mirë. E ajo bujqësi pjellore, me e gërsinë më të madhe nuk disë nga erdi, e qëfar pasën me njerë, se qëfar pristin përveç tokës, që ishte bërë një ljurishte, e mrekullueshme të gjithë atë dhe oton që nga dhermoshi deri në konin s'pol, o nuk e di se qëfar për gjithë se mbajtë në këta për të kësh katrin ekologik të Shqipërisë. Nuk e ta thon partin të ndë, e kuptoj. Jo, ajo parti ka bërë punë sa ja, nuk është shajatë. Nuk kemi palachone. Zuar për besnikërin. Jo, nuk jam palachone. Edhe do të akthejm këtë për besnikërin, si virtyt. Është e vërtetë. Po. Për të vërtetën, ajo është e vërteta. Okej. Okay. Unë jam besnik i vërtetës. Jo, i gënjeshtrës. Nuk e njohë gënjeshtrën. Po. Dhe do t'i lëm gotat, sepse, si të thuash, spjegimin e një besnikëri tjetër do doja ta bënim pa gotat e verës prezant. Dakord. I referohem ti kompozimit që kemi në krah të djathtë. Kemi qëndruar përballë një kompozimi të fuqishëm do ta quaja, që besoj të ka shpenzuar kohë, energji, pasion, punë konkrete. Dhe do doja të flisim për këtë, Skënder. Këtë të kompozim si temë më përqeu shumë me nxitjen e një miku tim, që ishte ideja që ne në këto divergenca, këtë kuptime, mos harmonizim të njëri tjetrit, duke vënë në plan të parë interesat partijake dhe vetjake, arrojnë ato të stërësin kontare. Dhe me të mundu kishtë drejt, i dhe shlavin që më për një vit mund të mbaroj. Shumë sa. Mua më fakt, më vajtë të vjetë. Gjash mua e më bëra studi, gjithë librave që shuri për historinë së Verbeut, e që nga Marin Barleti, për liceu. Poeti Amerikan, Longfellow, që fletë për së Verbeun, po ashtu tjerë Balkanas, kanë për mundën së Verbeun, edhe disa historiante të tjerë, ta gendë, ta vanitas, e këshu me radhë. Në këtë literatur të përgjishme, lidhur me aktivitetin e së Verbeun, të jetën e tia, emigrimi si djalë, luftëtar në në perandorin turke, në gjithë zonën e perandorisë në Persia, që ka bërë një luftë të madhe, të herë pasër, gjithë mua ka fituar si strategi. Së këmë dhe behu, është një luftëtar me kulturë të gjërë, me njohje të pesë gjuhëve, për
Vesines, persisht, arabisht, turqisht, greqisht, slavisht, shqip. Të gjitha këto i kanë dhënë atij një uri të madhe që triumfonte vazhdimisht si strateg në interesat të Turqisë. Në moshën 36 vjeç, i kthye mendja, i bindur, që do të dalë zoti i Shqipërisë, tokave të tija, të prindërve të tija, të Librës e Merakolis e kështu. Për këtë, ftoi princërit e Shqipërisë të bëjë një mbledhje në Lezhë, Lisus. Në 2 mars 1424, e dëgjuan princërit, e mbështetën dhe dhanë besën. Besën shqiptare që një në histori si tradicionale dhe ashtu. Pa masi që do në dhe të pa besë individ. Këtu kemi qastin që Arianiti, princi par i Kalinës, krye administratori i Kalinës, bashme Lek Dukagjinin, një nga krerët e njohjes të traditave të veriut, që është dhe autori i gjithë ligësive për që quhet më vonë kanoni Lek Dukagjinit, dhe Skënderbeu në mosh shumë të re, me një eksperiencë të madhe luftarake, zoti shpatës, bashkë me prisit e tjerë, jep mëndjen që ja, këna dhëtë me dhe. Edhe me të vërtet, më më bëgjë që edhe sot, që unë gjenë një ngrotësi shpishtërore, si artist, që gjitha këtë qast, këtë moment figurativ, sepse i takon dhe shqiptarët të tërve sot, që ne ti jemi të bashkuar për të mirën e vetës tyre dhe të gjithë shqiptarëve. Nuk është të vetja e para për të mirën e vetë vetës, që falloj posti qofë në drejtim, po e mira e shqiptarëve është dhe e mira e postit. Populli dhe fjala demokrat do të thotë duash demosin nga Elada, që e të popull. Ne i themi poplo, që mori dhe nga latinët. Kështu që populli, demokracia, është ajo që do të sundoj gjatë gjithë kohës që Skënderbeu luftoj 24 vjetë. Dhe në të gjitha triumfoj në rastin vetëm një gjë e tratari madhë, humbi betejnë e madhe në Berat, edhe pagoj shumë shtrinj, por Skënderbeu triumfoj në të gjitha luftrat që bëri kundër turqëve. Ajsa, smarohet kur tha Mehmeti i parë sultani, kur vdiq Skënderbeu, tha, sheqyr, tha, që vdiq ky, tha, që na ndaloi kaq vitet për të pushtuar Evropën. Pra ne ishim barriera e madhe për të pushtuar Evropën. Ai nuk dori dot në det, se ishte zona e Ilirisë, mbajtur në dorë të shqiptarëve, vendas, arbreshve. Po ashtu dhe në Lezhë nuk dilte dot, as në Shkodër nuk dilte dot. Pra në Adriatik ai nuk dilte dot që të pushonte Itali. Deri tani më ke folur si historian, dhe unë kuptoj që për të mbritur tek ky kompozim, ti ke studiuar shumë dhe ke punuar shumë. Tani kthehemi tek piktori Skënder Kamberi. Sa kohë të ka kushtuar? Dhe në një tablo të tillë, ku në thelb është historia, ku qëndron sekreti i piktorit Skënder Kamberi për të dhënë originalitetin, frymën krijuese, për të qëndruar besnik historisë, por njëkohësisht për të lëvruar dhe për të lëvizur me ngjyrat, me emocionin? Pyetjen që e ke është thelbësore për krijimin tim, sidomos për tablot historike. Në Kongresin e 2 të Shkrimtarëve dhe Artistëve të Shqipërisë, drejtoria Golli në raportin e tij mbi disa shkolla të tjera për letërsinë në artin dhe për pikturën, mua më ka cilësuar si një pasqyrues i historisë, duke sjell historinë
kone vetë, është kontemporan, pra gjenë pika nga historie të Kosë, atër në Kosë, sotme. Dhe unë nga jo kohë, në qitë njarjet, unë nuk bëra një luftë të Skënderbeut, të cila dihen, një, si të ashtë, një Shqipon që të turrët në kampen e Turkisë, dhe qka për para i bëferorë, e triumfon, nuk bëra rastet që të mundur Turkit edhe këta triumfatorët me rakjen, me ramulla, marrë dhe plaçkisin kampin ku kanë sunduar, ku fituan. Unë bëj këtu tani fitoren e madhe të një popull të tërë. Dhe si artist, me këtë intelekt që kam, gjej pikën e bashkimit që kuvëndi Lezhës, është një kuvënd i princëve me mendje, me zëmër që të tërë së bashku të triumfojnë kundër invazionit huaj. Ne dashi kemi sot Shqipërinë, që shë të bëjmë? Do të bëjmë një kuvënd të madhë, kemi kuvëndi popullor, kemi dhe këto ligjet që janë, jo të venesës e të tjetër të aplikojnë, të cilat ndikojnë në përmirësimin e marrëdhënieve me njëri tjetrin të krerëve të partive për popullin, për demokracinë. Këtu është pika përbashkët, që unë gjej dhe objektivin tim e kam pëjtua këtu. Të të janë të pasur. Nuk ka nevoj që një princë të luftoj për pasurit për të bërë me i pasur, se ajo është e pak u fishën, për këta janë të pasur. Princërit të Shqipar. Po që duhet këtyre, që më kam? Bashkëve prim me një tetin kundë një vazionit huaj, që popli i tërë Shqiptar të jetoj, i pavaru dhe të jeti i bekatë. Gjatë kohës që e ke punuar, të rinë të mëndja në studio, Skënder? Sepse pa tjetër kjo të ka ngrënë shumë kohë. Unë e kam prishur disa herë. Unë kam bërë edhe në parë. Kjo ka metamorfozët e saja. Piktura nuk është vizato dhe merë boj dhe boj artisë, nuk është zanatë. Është artë, artë ka këtë. Dhe kjo se një ngjyrë ndryshon në tjetërën, edhe tjetëra ndryshon tjetërën, do të saj do lëvizit, do të këtë artikulohet, do të bërë paka shumë edhe eksperimente, të cilat do të ruajnë atë, i dekit e do të tabloja, unë, këtë e kam bëjtë rukati një vite gjusëm. E pile dhe, para sa ditësh, unë si kam jetur firmën. Po, e vura rej që se ke firmosur akoma. Se kam dhe ca gjirat të voçë ka këtu për të mbyllur, ti bëj dhe prapë të lajon tjetër, sepse kjo u zmadhua më shumë, është 2.75, do një telaje që të mërthet, po së më nëzëdera, dhe më gjerë, kështu që, qështu e të gjerë. Më mi talë, kështu e punë, e këtu me këto kushte. Ama, ka nevoj dhe pësat qëra detajet e vogla, që me këtu ashe pa fund. Leonardo da Vinci thotë, që është një gjigani, e? Gjigani pikturës botërore, në shekuj, vertikalisht dhe, horizontalisht. Kur më aron piktura? Kur i mushet mundi autorit? Shumë mirë pas ka thënë, sepse unë do të pyesja, çfarë ndjen kur vjen në mëngjes në studio, e hap derën dhe e shikon? Që më vjen në sy për keq? Atë unë korrigjoj. Oh, këtu s'është një të kërë korrigjoj. Dhe është një korrigjim që vazhdo, sa mbarimisht. Po. Edhe është kënaqësi, po edhe është mund. Do të vetën e të përsoset. Po përsosja është, pasta të rikëtu. Nëse tablot historike janë me të vërtet të imponojnë. Në të jeshtë rigorozë, i përgjigjesh. Mua në Berlin me thanë që kjo është tablo si Jan Matejkoja, që ka bërë ngjarjet e historisë të popullit polak. Më thanë një zonë një nderuar aty. Ajo kjo këtë më kujtonë, thanë. Të tjerë të vlerësohën që është vepër e mirë, vepër dignitose. O kjo është kompozim, e meriton ajo kohë. Të komplimentoj për këtë. A e ki vuajtur ndonjëherë te Lajon e Bardh? Luftën me te Lajon e Bardh? Jo, te Lajon e Bardh kam kollaj se kam një imazh, fillim kështu dhe gjej atë hedh gjyrën. Ajo pasaj më dikton. Çfarë ndryshoi, çfarë të bëj? Da, si të figura, ku të jetë, ku të jetë? Bire ka rasta që këtë të përmyshme. Zhduket e në këtë atë esës. E imazhi pa zhduket. E në qaste magjike për ty, Skënder? O, oh, disi,
Pse një mëlqe që ja e për qanet. Edhe e që një kopas të një. Ska gjë magjike? Një turë është pasaj. Po vetë me helë nuk është vetë. I ta jepë kërë për para në vërë. Arti, të delë aty, ta jepë atë kështë në dore, ti kërkom për arë atë, ta që në ndërë. Të ka ndollur ndo njëherë që të kryosh diçka, të vish me idenë, pra i frymzuar që do filloj këtë punë dhe të fillosh një gjë diametralisht të kundër. Po, ndodhe në dëshim edhe aty, ndodhe në fantazin që ke, se në faktë, këmëtot e fantazis është tjetër gjë. Në shekullin e 20, në 25, u hapë dhe surrealizmi, ajo i krijoi një shtek fantazis artiste të fantazin shdoj një për botën e pëndrane. Edhe do një pikturat të mira. Interesant e është. Nuk ka të kartisti një rrëm. Kjo e s'kanë. Unë si artist kam konkluduar që qëfar do lojt fantazie mund të jetë fillim arti, është e lirë, që në fund të fundit fantazia është personale. Po, bota objektive është objektive, e cila ka të vërtetën, ka dhe të bukurën. Ata do tjetë e vërtetën, edhe e bukur. Kjo kërkon mund dhe sakrifisa dhe prishje mreqet dhe disatë përsoset. A dhe këta në qëka. Ose si një, se dhe tema që bëfrut ata, edhe ajo rrihet nga errat, nga shiu, nga breshi, sa lule, prishen apo jo, sa kokrat të vëndë nga breshi, të dëmtojnë e tëre. Po jo, prapë, e ka, në të frutin e sa e jetë. Sa i ke qëndruar Besnik, që tjetë e bukur? E vërtet dhe e bukur. E vërtet dhe e bukur. Edhe e vërtet dhe është, në fund të fundit, janë natyra dhe qeta, janë pejzajet, po njeri është më i mirë, më i bukur. Njeri u është dhe misterë. Edhe ka dhe mistere të shumëtuara që nuk janë objekt arti, arti të vizjet të bukurë, edhe vevrime dhe bukurë, edhe mesashet e bukurë. U këte kam princip, edhe të të mbajnë. E lejtë apo e vështirë? Ti bësh autoportretin Skënder Kamberit. Ta bëj këtë pyetje Skënder sepse dua që për teleshikuesit e Arratisë të bësh autoportretin tënd bukserale, jo me penelata, por me fjalë. Po, e vështirë është pyetja. Unë jam një njeri si gjithë tjerët. Njeri i ka të dyja polet, i gjërë dhe i ngushtë, i madhe i vogë në njerë, i mirë dhe në njerë i keqë. I futë një shpullë fëmijës e thua se ishte i keqë, por e ka për të mirë në tija. Unë në artë e kam pasur këtë formullë. Nuk kam parë se kam marrë në konsideratë se qarë vrejtë është edhe kritika do bëjnë njëzë. Unë kam bërë qefin tim, për botën time, artin tim në Shqipëri, problemet e Shqipërisë, me historie të tashme. Ka qenë lidhja e artistit me popullin. Unë këtë popullet doa fort, shumë. Qofshin këtu, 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 qofshin këtu
se në përtham unë krasim e popullet tjerë agresiv, nuk për ndaj agresiv, edhe Evropa ka qenë gjithmonë në agresivitetin lindor. Oriental, mongol, turk, slav, ka qenë në këto agresivitete, edhe ka qenë popull fisnik i gjërë, dhe për këtë, unë kam bërë këto tablot historike, të cilat janë krearja jo. Evidencia e jonë, evidencia e jonë. Po për treqë, shumë njës nuk e kam përgjurë këto. Unë, ndoftë njërë kam ndërë në kopaqe, nga kritika. Po s'ke janë njërë. Kam pas rase kje edhe s'janë dhënë tablot në ekspozit. Shti bërë, s'ka i kje kam ullë kokër. Në një artist i madh, po të them... Ka ullë kokër, vlënjati Skënder Kamberi? E dija i bërë nga bim, po ka në kam ullë kokër në që mos të mere me ta. Se ata do të përgjigjen nda historisë, si që përgjigjen, ku ka pas drejtë. Kjo origjin të ka bërë të ndihesh kaq krenar me prejardhjen, origjina nga Vlora? Nga Vlora dhe baba nga Kuqi. Unë jam autentik vlonjat, jam mësuar me shumë njerëz në Vlorë, në origjinat, gjithë fshata nga Kanina, nga Imara, nga Bregu, edhe këte nga Interlandi, Lumi Vlorës, që janë njerëz në tërsit të mirë. Pas qka se kam pasu pak shkollë, më kanë qënë fisnik në zëmër. Dhe këtë fisnikri unë e marë si cilësi të veçantë të një shqiptarëve. Unë jam i bindur se të bësh dhe për arti, dhe të bësh dhe poezi, të bësh dhe muzikë, për njeri unë e fisnikron. Dhe fisnikrimi si objekt i artit, përmison mardhënjet njërzore me disë një tjetë. Dhe kjo është bukuria. E të ponash për bukurin, është një që fisnik e shumë. Dhe është detyrë, është artisti. Cila është dashuria e jote për ngjyrat? Në eksperimentet që kam bërë dhe me spektër, si Newtoni, hap jam në studion tim e një vrim atje dhe mbyllje dritarët, spektri është në tre ngjyra bazë. Të verdhën, të kuqen dhe blum. Bluja është e errësirës, e kuqja është e vitalitetit nga e verdha tek. Ë, dhe verdha është linja. Këto tash ti të tëra duke përzier me dosa të ndryshme, me frekuenca të ndryshme, sipas fizikante ka frekuenca, ne kemi optikën në sy, janë ngjyrat bazë, tre ngjyrat, duke u gëshetuar me njëra tjetër, ato kërën me miliona nuanca. Shtatë bëjnë ylberin dhe ato këthen në infra dhe në gjyra spektrale. Kështu që unë i kam në paletin e botës e kam këtu në paletin tim. Bëjë se duar. Luan me ngjyra. Luan me ngjyra, ta më nëmë që shlo natyra me ngjyra. Është një loj ngjyra, është edhe piktura juaj, Skënder? Edhe unë do të shtoja sinqerisht që piktura është ylberi. Piktura është spektri i zbërthyer i diellit. Dielli vetë është piktura. Ka të që sytë ngopen, joshë me figurat pastaj, dhe një një kënajsi. Si luma i artist që kënajt të tjertë me piktur. Ka të në dhe unë do të kënajtë. Nëse tani do mbyllet kamera, masë të kemi bërë një foto bashk në studion të ndër, dhe ne do ike së bashku me operatorin. Do të lëmë të vetëm në studion. Të ndër vetëmitare, por që është e jotja, e juaja. Unë jam prapë me njërës, jam me pejzajin, jam me këta, jam me surbel. Me të shumë njërash do të hidhje aratin tonë në të lajo. Që da kjo e rati si këtu? Kjo është një shkëputje, një pavos, një pushim një vogël. Nuk me e të njërë a fara arati e? Së është arati, kjo është një relaks. Prapë një ilber, një përshë ilberi. Në mënyrë abstrakte, më të bësh. Një shkëndarje dritash, një seda e soqme, shumë në kërë. Falem dhe jërë.